Përshëndetje. Në këtë video do të flas se pse ndahen çiftet. Po të shkoni në gjykatë do të dëgjoni arsye nga më të çuditshmet, të cilat edhe vet ata nuk i besojnë se pse kanë ngritur këtë akuzë nga njëri tjetrit. Duke parë statistikat, e 74% të atyre të cilave punojnë dhe 98% e grave të cilat nuk punojnë thonë se arsyeja kryesore është se burrat nuk i dëgjojnë ato. Ky problem nuk ka qenë shumë shekuj përpara, por dal nga dal, në kohët moderne që ne po jetojmë, kjo është bërë më problematike. Gratë të cilat mbeten në shtëpi, që janë të papuna, ose rrisin fëmijë të vegjël, e ndjen veten të izoluara sepse nuk kanë me këtë të bisedojnë. Kjo nuk ndodh me gratë e tjera të cilat janë të punësuara diku, sepse ato gjatë gjithë ditës kanë mundësi për të shkëmbyer fjalë për të biseduar me shoqet e tyre. Ndoshta ne jemi brezi i parë që gratë po e vuajnë këtë pamundësi për të folur me shoqet e tyre dhe kjo u duket atyre një izolim ose një ndëshkim i pamat. Por si flasin burrat? Po të keni parasysh, burrat flasin shkurt dhe për një problem. Ata e kanë të vështirë që të iden nga një problem te problemi tjetër. Ata i bëjnë fjalit e shkurtra dhe të sakta dhe duan që të kenë një përfundim të sakt në fund të asaj që ata thonë. Është shumë e rëndësishme. Kur një grua do t'i thotë diçka burrit të saj, mos të mundohet t'i thotë shumë gjëra, por ajo duhet të zgjedhë një problem dhe tek ai duhet të përqendrohet. Po u përhap në shumë mendime, burri e ka shumë të vështirë t'i kuptoj dhe në fund të fundit nuk do kuptoj asgjë. Nëse keni për të prezantuar një temë përpara një grupi i cili është edhe me burra dhe me gra, është mirë që ju ta bëni këtë në forumin e strukturuar të burrave. Pra të flisni vetëm për një problem. Nëse do të flisni për shumë probleme, e keni të humbur këtë prezantim që do të bëni. Gratë kanë një fluks të madh informacioni dhe fal natyrës së tyre, që të dy hemisferat e trurit të tyre aktivizohen njëkohësisht për të folur, ato kanë mundësi të flasin pa fund për shumë probleme në të njëjtën kohë, madje edhe në një fjali. Ato janë si ato jongleret, që edhin 4-5 topa në ajër dhe i mbajnë për herë ato dhe nuk u bie asnjë top në shesh. Të tilla janë gratë, i tillë është truri tyre, është i aftë i bëj këto gjëra. Në fund të diskutimit, secila grua do të ketë kuptuar gjithçka që është thënë aty brenda. Kjo i nevrikos burrat dhe nuk mund të përqendrohen. Fal strukturimit të mendjes së tyre, si të themi, ata kanë vetëm një ingranazh në trurin e tyre, ndërsa femrat kanë shumë. Ata nuk do të marrin vesh asgjë se ç'u bë aty brenda, ndërsa gratë do t'i kuptojnë të gjitha dhe do jenë të sqaruara mes njëra tjetrës. Gruaja mund të fillojë një bisedë dhe në mes të fjalisë mund të hidhet në një problem tjetër, pastaj kthehet përsëri aty ku e nisi, largohet edhe një herë, kthehet në krahun tjetër dhe për mos të humbur asgjë nga ato që ajo donte të thoshte. Kjo burrat i ngatron dhe nuk din se ç'bëhet aty brenda dhe e kanë shumë të vështirë të perceptojnë ato që po thot gruaja. Po të përshkruajmë një bisedë familjare të tillë. Burri, duke parë televizor, i kthehet: "Ç'ne? Ç'ne ky problem? Kur e dëgjove këtë? Kur u tha kjo në zyrë?" "Ti nuk e ke mendin kur flasun," i thotë shoqja. "Atë muhabetin e zyrës e kemi përfunduar disa orë përpara, po flasim për diçka tjetër." "Po edhe unë," thotë kunata, "e mora vesh e lam atë muhabet. Ti nuk e ke mendin fare këtu çfarë bëhet." "Oba," i dhe te bia, "ti je out, je jashtë loje për çdo gjë që thuhet këtu në shtëpi." "Dakor," të buri, "unë dorëzojm, nuk mora vesh gjëse ç'u bë këtu." I dhe djali i vogël, edhe unë ngrë duart përpjet, pavarësisht se jam i vogël, dhe unë skuptova gjë. Ja u thash këtë shembull sepse është shumë e vështirë për burrat që të kuptojnë gratë. Ata janë të zotët që të gjejnë rrugën në mes një labirinti shumë të madh.
në autostradë apo diku tjetër, por që të kuptojnë gratë e kanë të pa mundur. Aftësia e grave, tham, që për të diskutuar shumë gjëra njëherësh, është e pa diskutushme që ato janë superiore. Po të marim një fakt, e cili u bë objekt studimi në vitin 1998, lidhur se sa sekretare punonin në Mbretërinë e Bashkuar, dhe doli se 95% nga 716.000 që ishin sekretare, vetëm 5.900 ishin meshkuj. Pra, aftësia për të kryer shumë punë një ersh e bëjnë vetëm gratë dhe ato janë sekretare të shkëlqyera në krahasim me meshkujt. Ka shumë organizata të cilat merren me mbrojtjen e të drejtave të grave dhe midis tyre ato thonë që aftësia e grave është shumë dominante se burrat dhe ne e pranojmë se diskutohet kjo, por në shumë element, në shumë sfera ku gruaja ka arritur të jetë e suksesshme, është dhe ajo në fushat e komunikimit, flasim në komunikim verbal, dhe ato janë superiore. Në vitin 1998, në Angli, u bë një studim se sa dominant ishin burrat apo gratë në fushat për cilat bëj fjalë, në atë të këshillimit apo të punonjësve social, dhe pa që dallimi ishte i dukshëm. Nga 124.000 e ca punonjës që ishin, vetëm 23.000 ishin burra dhe 101.000 ishin gra. Absolutisht grat ishin superiore. Po çfar të regojnë skanimet ose encefalogramat? Kur skanohet truri i një femre djersa ajo nis dhe flet, atere të dy hemisferat e trurit të saj fillojnë dhe aktivizohen. Ndërsa të burri kjo nuk ndodhë. Ajo ndodhë vetëm në kraun e majtë, në pjesën e hemisferës kraut të majtë. Dhe kjo aftësi i bën ato që të jenë të afta për të folur për shumë tema njëkohësisht, por dhe për të dëgjuar shumë gjëra njëkohësisht. Po t'i pyesësh burrat në fund se çfarë ndodhi në atë bisedë, do thonë një rrëmujë e madhe dhe nuk merrej vesh asgjë. Por gratë i morën vesh të gjitha. Gratë janë të afta që të flasin dhe të dëgjojnë njëkohësisht dhe akuzojnë për herë burrat se ata nuk mund të bëjnë dot asgjë. Dhe madje fillojnë pastaj duke vënë epitete, ti je shurd, ti nuk dëgjon, ti je i till, ti je i ktill. Burrat për herë janë tallur me gratë, duke thënë se ato janë fjalamane të pafundme dhe gjithmonë bla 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 bla, ashtu si patat nuk merren vesh njëra me tjetrën, kështu thonë gjermanët, kështu thonë japonezët, kështu thonë eskimezët, kështu thonë afrikanët, për të gjitha gratë në botë. Por dallimi është se ato nuk i thonë të gjitha ashtu të trazuara, ato i thonë me një rend të caktuar dhe kjo i tërbon meshkujt sepse ata mund të thonë vetëm një gjë dhe mund të bëjnë një gjë në të njëjtën kohë. Por cila është mënyra e duhur për të folur me një burr? Burrat, kur flasin, e ndërpresin njëri tjetrin vetëm kur e shikojnë që tjetri është konkurues ose armiqësor me të. Kur merr fjalën një burr, lereni të flasë. Mos e ndërprisni nëse doni të keni rezultat. E kam fjalën për ju gra. Lereni të flasë dhe vetëm në këtë mënyrë ai do të shprehet aq mirë sa duhet. Ndoshta kjo është e bezdisshme për ju, por është e vetmja rrugë e suksesshme që ju të merreni vesh me një burr. Burrat flasin me radhë. Prandaj kur të vi radha e ti për të folur, lereni të flasë dhe mos ndërhyni. Mos më ndërprit. Kjo është ulërima ose e bërtitura që bëjnë burrat në çdo skaj të botës dhe këtë e bëjnë sepse kështu është natyra e tyre e skalitur në mendje. Nuk e bëjnë ata se janë arrogant apo e bëjnë se duan të fshehin diçka ose nuk janë të sjellshëm. Truri tyre është i destinuar vetëm të bëj një gjë. Për femrën, ky koncept është i pa kuptimt që të ndërpritet kur ajo fillon të flasë. Me gjithë këtë, burrat e kanë shumë të vështirë që të merren vesh me femrat dhe në të shumtën e rasteve, nga gjithë studimet që janë bërë, është parë se në
75% rasteve janë burrat ata që ndërpresin gratë. Pra, në fund të kësaj video, doja të thosha që një nga arsyet kryesore se përse shkojnë drejt divorcit, është se duhet të kuptojmë se si funksionon truri mashkullit dhe truri femrës. Pse ato flasin shumë dhe burrat flasin pak? Pse ato e kanë të lehtë të merren vesh për shumë gjëra në bisedë me njëra tjetrën dhe pse burrat duan një rregull dhe duan harmoni, duan qetësi për të thënë vetëm një gjë. Miq, këto doja të thosha në këtë video, nëse u pëlqeu mund t'ju shpërndani dhe miqve të tjerë, por mos harroni të bëni subscribe për të marrë videot e reja që unë jetë në kanalin tim. Dhe deri në videon tjetër, miru takofshim.